Ishim drejt për drejt me Sali Berishën nga qyteti i Kukësit. Jemi rikthyer në studio, do të flasim në hapësirën e intervistës për sa i përket rikthimit të lojrave të fatit. Një ditë më parë u publikua në konsultimin publik projekt ligji i cili dhe për mënyrën se si do të funksionojnë rikthimi i këtyre lojrave. Të ftuar në studio kam Flobenc Dilaveri, ekspert ekonomie. Zoti Dilaveri, më mbroma. Më mbroma, mirë u gjeta. Zoti Dilaveri, në vazhdimësi ka pas një diskutim qoftë në aspektin ekonomik, social, por edhe për mënyrën se si u kërkua rikthimi i lojrave të fatit. Ju e patë, besoj, projekt ligjin, si e keni parë të gjithë këtë debat, por edhe këtë proces? Realisht, ne nuk dim se qa duhet marim nga ato që u tha në momentet kur umbyllën bastet, dhe qëfar argumentash duhet marim nga ato që thuen sot për të rihapur bastet. Realisht, të shqipojmë shojt ides që bastet dhe në online, që do ketë kontrol, po ndërko, edhe në momentin që umbyllën, kishe një kompani të licensuar për të organizuar bastet online. Në pjesën më të madhe bastet kishin vite që ishin online, pra ekzistonte mundësia që të luesh fizikisht, por pjesa më e madhe tyre funksiononin online. Pra unë nuk shof ndonjë risi të madhe në këtë mes, përveç faktit që u rikthyem aty ku ishim në momentin kur këto u mbyllën. Një ndikim në ekonomi, pra nevojë ekonomike rikthimi basteve, si e keni parë në termat paktën jo, nuk të ekonomisë vendi? Nuk është nevojë ekonomike, sepse po të ishe nevojë ekonomike nuk do mbylleshim bastet, dhe ato të ardhura që buxheti shtetit i munguan për kaq vite sa i munguan, nuk do kishin lejuar që bastet të mbylleshin. Pra unë mendoj që edhe mbyllja dhe hapja janë një strategji e caktuar që çojnë ujë në një mulli të caktuar. Që mund tjetë? Që mund tjetë mulli me erë, mulli online, mulli me të gjithë llojet e përbërsave, por që realisht në asnjë rast nuk kanë qenë as në favor të publikut të gjerë dhe as në ndim të familjeve, të nënave, të grave apo të motrave, si që ishin sa parulla që përdoreshin momentet kur bastet umbyllën. Zoti Dilaveri, ato që fa shkrua në ligje dhe pse është në proces konsultimi dhe pa dyshim mund të marrë ndryshime të rëndësishme, i japin zgjidhje problemeve kryesore mbi të cilat umbyllën ato ko, kontroli, mundësia për të mos pas fizikisht dhe në çdo cep të qyteteve, deri edhe fshatrave të vendit tonë, një lloj kontroli të licencave, kush i disponon dhe kush do të ushtrojë këtë aktivitet biznesi? Shiko, parimisht, loja online në raport me lojën fizike dhe me atë qasje të tmeshme që kishte në vitet e fundit, për cilat gjithashtu askush nuk bëri një mea kulpa të thoshte ne dështuam, na doli nga dora, na doli jashtë kontrollit mënyra se si bastet po organizohen, prandaj po kalojmë në një format tjetër. Pra realisht i vetmi ndryshim është që nuk do kemi atë dukje fizike të pikave, por ndërkohë sot nëse në atë moment bastet ishin në çdo lagje apo në çdo rrugicë, sot janë çdo shtëpi, sepse gjithsecili ka një telefon, gjithsecili mund të hapi një account. Ato teoritë që do kontrollohet e që do jetë monitoruar njërën tjetërën e dim që nuk funksionojë, sepse me telefonin tim mund të luaj gjysma e miqve apo e familjarëve të mi. Kështu që unë them nga çdo rrugicë apo çdo lagje, sot baset do jetë në çdo shtëpi, në çdo telefon dhe në duart e kujdo. Zoti Dilaveri, një ndër, po themi, argumentat kryesor në momentin kur u kërkua rikthimi bastave, tashmë jo fizikisht për online, ka qenë fakti ose ka qenë si një armë e fortë, që s'mund ta themi këtë formë, investimi në sport. Duke marrë parasysh mënyrën se si do funksionojë ky biznes, gjeneron të ardhurat të cilat mund ta ndihmojnë Shqipërinë në këtë drejtim? Sa duhet investimi në sport? Sa para do marrë sporti nga organizimi i basteve? E di dikush? Nuk e di askush. Edhe në projekt ligj nuk thuhet asgjë, ndërkohë që në periudhën 92-96, kur unë kam drejtuar qendrën e lotarive sportive, që ishte end shtetëror dhe që të ardhurat i kanalizonte përveç në buxhet shtetit ke sporti, pra në federatat sportive, e ardhra që merrnin federatat ishte, dhe sportin tërësi ishte 20% e të ardhurës që siguronte një end shtetëror si që ishte qendra e lotarive sportive.
Ndërkohë që sot nuk thuhet asgjë. Sot ka vetëm fjalën e erë, ka propagandë. Erën e fundit unë dëgjova kryeministrin që në një prezantim që bëri me disa figura të sportit, përmendi që këto të ardhura do shkojnë edhe për muzeumet, edhe për kulturën, pra ushtuan 2 ose 3 xhepa të tjerë ku do shkojnë këto para. Dhe realisht as në projekt ligj dhe as po them në mënyrë publike ne nuk kemi një shifër ose një të ardhur që sportit do përfitojë nga organizimi ose riorganizimi i basteve. Pra edhe kjo është në kuadrin e tymnajës. Nuk ka një prologaritje, thoni ju, konkrete, jo, sa mund të gjenerojnë ekonomi këtë deg biznesin që s'mund të quajnë? Nuk e thot ligji sa para sportit do marri. Realisht, në periudën kur bastet u mbyllën, të ardhurat që futeshin në bugjetin e shtetit ishin 5.2 deri në 5.3 miliard lek në vit. Dhe në atë periudë sporti merrte pothuajse asgjë. Pra që ne të dim sa do gjenerojnë për sportin, ose sa nga këto para do jenë në funksion të aktiviteteve sociale, kulturore apo sportive, ne duhet kemi një shifër, një përqindje apo një metodologi të caktuar. Nuk na ashton dhe nuk kemi asgjë, kështu që dhe kjo si shumë gjërat e tjera, do t'i lihet faktit, pra kur të bëhet fakt ne do ta mësojmë, ndërkohë që sporti për mua është përmendur si kopertur për të rikthyer bastet, edhe disa figurat sportit që dalin dhe i bien trumpetave për të ardhurat e sportit nuk din për vete asgjë dhe kur u mbyllën bastet nuk i pyeti njeri as ata, sepse po t'ishte që sporti jetoka me këto para dhe këto sot bastet po kthehen për t'i bërë favor federatave apo sportit kombëtar, duhet ishin pyetur këta njerëz dhe këta faktor ose aktor në momentet kur bastet u mbyllën. Nuk u pyet askush, pati 2-3 deklarata politike dhe pastaj shkuam në nivelin 0. A ishin kthyer në një situatë absurde realisht zoti Dilavere, në mënyrën se si funksiononte ky biznes, ky sport që s'u quajmë para se të mbyllej? Në dukje dhe në syrin tonë dhe të publikut po. Edhe në deklaratat e kryeministrit po. Por ndërkohë, bastet janë mbyllur mos gaboj në vitin 2018 ose 2019. Kryeministri erdhi në detyrë në 2013. Në 6 vite drejtoi, pranoi që dështoi, por askush nuk mbajti përgjegjësi. Rrjedhimisht, përveç deklaratave politike, për sa kohë që ne nuk patëm një mea culpa zyrtare, nuk patëm individ të caktuar të shtetit ose drejtues të institucioneve të caktuara, nga më larta deri tek më e vogla, që të penalizoheshin për atë lloj shpërfaqje të basteve në të gjithë Republikën e Shqipërisë, unë do të thosha që nuk paska qenë kaq problem. Sepse ne thjesht deklaruam, na duke që shikonim shumë, por nuk u mor asnjë mas. Nuk u penalizua askush, atëre pse paska qenë problem? Deklaratat në atë kohë ishin trona, thoshin që thuajse gjithë industria ka shkuar në duart e krimit. Po, ku ishin ata që kishin lejuar të shkonin në duart e krimit? Pse nuk u bë dikush përgjegjës? Pse nuk mbajti dikush përgjegjësi? Pse nuk u hoq dikush nga detyra? Pse nuk pati penalizime të mëtejshme përveç ca aksioneve që bënte policia dhe merresh me ata shitësit e nivelit fundit të pikave të bastit, të cilët në një farë mënyre ishin dhe viktimat e vetme të gjithë kësaj strategjie të madhe. Po për mënyrën se si parashikohen pra rikthimi i këtyre basteve, për mënyrën se si parashikohen në këtë projekt ligj, ka një ndryshim në kuptimin e mënyrës se si funksionon ky sektor i biznesit? Thash, ka një ndryshim që nga çdo lagje apo rrugicë tash i do jetë në çdo shtëpi bastet. Ky është i vetmi ndryshim. Dhe përveç kësaj unë do thosha që thjesht u bë një pauzë dhe nëse lexon elementë të caktuar të projekt ligjit ku thuhet që kompanitë e basteve nuk hapen nëse ti nuk ke një aksioner ose një drejtues teknik i cili duhet të ketë 3 vjet përvojë me punën e bastet në Bashkimin Evropian. Unë mendoj që edhe kjo është një lloj loje për ta çuar ujin në mullirin e atij që ka vrapuar i pari për këtë ide. Pra, realisht është një kamuflim për të shmangur dikë nga konkurenca, sepse pse duhet që ne të kërkojmë njerëz me 3 vite eksperiencë në Bashkimin Evropian apo në vendet e OECD-s, kur kemi nga 1992-shi që ne organizojmë lotari sportive dhe baste në Shqipëri. Kemi njerëz të kualifikuar, kemi drejtues që realisht janë marrë me këtë punë, kemi njerëz të cilët dhe janë kualifikuar.
Pra, për çfarë duhet futur kjo? Thjesht sepse dikush do që duhet shmanget konkurenca e X apo Y kompanie. Hidhi dyshime për një projekt ligj të paracaktuar ose një projekt ligj i cili favorizon disa grupe të cilat mund keni iniciuar rikthimin e tyre. Dyshime ndaç i quajmë mendime, ajo është e shkruar dhe unë nuk e kuptoj pse duhet që ti të kesh një drejtues që vjen nga vendet e Europës. Çka kuptimi ka kjo, domethënë? Nëse neve dje kur i mbyllëm bastet, as nuk i referuam Europës, as nuk i referuam përvojës së tyre. Sot dash kemi të marrim një italian, një gjerman apo një holandez që paska organizuar bastet në vendin e tij. Nuk ka sens. Dhe unë mendoj që kjo patjetër është pjesë e një paracaktimi të rezultatit të lojës të konkurencës. Po dhe nëse nuk është, prapë është një nonsens i cili nuk bën asgjë më shumë se sa hedhë ca shashka për treguar që ne po punojmë me standardet europiane edhe në këtë ligj. Zoti Dilaveri, në fakt bastet në vendin tonë referuar dhe aksioneve të policisë, vazhdimësi nuk janë mbyllur, pra në kuptimin e mënyrës se si kanë funksionuar në të zezë. Gjykimin tuaj dhe sa keni parë gjithë të debat, a ka instrumenta, indicje për ta shtyer dikë i cili këtë biznes e ka ushtruar në mënyrë të zezë, pra të legjitimohet, ka arsye? Një biznesmen i cili një farforme ka ushtruar në mënyrë të zezë dhe tashmë po kërkohet që të licencohet? Ne nuk e dim, sepse nuk kemi deklarime kush e ka ushtruar në mënyrë të zezë. Ne dim ata që e ushtronin deri në momentin kur u ndaluan. Pra, të gjithë kompanitë që funksiononin, unë di kompanitë. Po që është ushtruar e ka pranuar vetë policia, sepse ka arrestime thuaj se e ka pranuar policia, ka pranuar kryeministri, e kam thënë unë para se të mbylleshin bastet që bastet nuk i mbyllin Veroxha, bastet nuk janë mbyllur dhe organizohen KIN, nuk do t'i mbylli dot as Edi Rama. Dhe ai sot e pranon vetë këtë gjë. Por ne nuk mund të themi që dikush që dije ka organizuar në mënyrë të lishme, pastaj kaloi në rrugë të palishme. Sot bastet mund të organizohen nga individ nga më të ndryshmit dhe ne nuk mund të vëmë dot dorën. Ato që na janë referuar nga policia kanë qenë thjesht shitca fundor, pra individ të nivelit të fundit, cilët për mua nuk janë organizator, po janë thjesht peshë të vegjël dhe nuk mund të them që nga e zeza ne do kalojmë në të bardhë. Pra realisht mundet që të shuhet një pjesë që ka funksionuar në zezë dhe sot filloi një kompani tjetër, po se ku janë fjetë dhe se kush është do thosha finalja e kësaj loje, nuk e di. Pra zoti Dilaveri, mund të licencohen dhe shumë kompanie, mos jetë një mund të licencohen shumë. Projekt ligji lë të hapur, po unë them me ato kritere që kam parë, nuk besoj se dojnë shumë. Pra zoti Dilaveri, nëse bëjmë një lloj studimi ose një lloj shikimi të impaktit në ekonomi, ju thoni se nuk është diçka e cila realisht mund ndikoj në përmirësimin e treguesve të vendit tonë. Absolutisht jo, sepse nuk ishte kur u mbyll dhe thash, janë diku ke 50 milion në ti referohem eurove, janë diku ke 50 milion euro në vit, që nuk kanë qënë dhe nuk janë pak për ekonomin tonë, por u shpërfillën në momentin kur u mbyllën, nuk dihet ku vajten këto vite, sepse ne themi, që bastet vazhduan e organizuan, këto 50 milion euro ku vajtën, sepse nëse nuk erdhen në bugjetin e shtetit, në xhepat e dikujt kanë vajtur, dhe ne nuk kemi fajtor dhe as të vendosur, po them, në pozitën e të pandehurve, prandaj unë them që këto bëjnë sens për të ardhurat që ofrojnë, për njerëzit që ndoshta do punsohen, por janë shumë pak në raport me nivelin e ekonomisë në tërësi. Zoti Dilaveri, faleminderit. Faleminderit juve.